Problemi madh uji, por ishte jetesë unike. Rrëfimet e atyre që jetuan para 90-s në Sazan. Se Enver Hoxha thoshte, kemi çelësin Otrantos. Qëtë periudhës luftës së ftohtë, Sazani, së bashku me bazën detare ushtarake të pasha limanit në orikum të Vlorës, u shndërua në një ndër pikat kyqe të ushtrisë së kuqe sovjetike dhe asaj shqiptare në mesdhep. Pe ishull, aso kohë ishin vendosur kryesisht anijet katera siluruese, artilleria bregdetare e të tjerë, raporton Dita në një speciale botuar sot në gazetën print. Gjatë asaj periudhe, ishulli ka qenë i banuar nga rreth 10.000 banorë, të cilët kryesisht ishin familjarë të oficerëve që shërbenin në ishull. Ishulli i Sazanit, bashkë me gjirin e Vlorës, konsideroheshin si fronti më i vështirë për ushtrinë në rast lufte. Për këtë arsye, njerëzit që shërbenin në ishull kishin trajtim të veçantë nga qeveria e asaj kohe. Ushtarakisht, nga Sazani kontrollonte të gjithë bregdetin shqiptar, si dhe kanali Otrantos. Është kjo arsyeja pse Enver Hoxha e quante ishullin e Sazanit si një nga pikat më nevralgjike, jo vetëm të Shqipërisë dhe të Ballkanit, por edhe të gjithë Evropës, duke thënë shprehjen e famshme se çelësat e Otrantos i kemi ne. Të japësh një panoramë të plotë për ishullin e Sazanit, duhet të ngërmosh në arkiva, që nga historia e hershme për të mbërritur në dëshmitë e njerëzve që kanë jetuar e punuar atje në kohën e socializmit, në bazën ushtarake detare, të cilët, siç thonë, ruajnë kujtime të bukura dhe mbreslënëse. Ata kujtojnë një qytet të vogël, i ngritur aty me të gjithë infrastrukturën e domosdoshme që ka një qendër banimi, me lokale shërbimesh dhe objekte të tjera social-kulturore. Në këtë qytet, në mes ujrave të thella të Adriatikut, jeta bëhej një lloj sikudon në qytetet e tjera të Shqipërisë. Kishte shoqëri të ngushtë, dasma, vdekje e të tjerë. Për të thënë të vërtetën, thon ata për gazetën Dita, jeta në ishull ishte e vështirë. E para se ishte i izoluar. Kishte ndonjë hallë fatkeqësi në tokë, dhe të prisja kur të nisej anija luftarake, që nisej vetëm 2 herë në javë për në Vlorë. Po kështu, kur kishte ndonjë urgjencë, do të ngrihej në këmbë gjithë ishullin, do merrej leje për lëvizjen e mjeteve deri në ministri, por edhe deti mund të ishte më dallg. Vështirësi kishte edhe me ujin. Ai vinte me autobote dhe përdorej me kursim, sidomos për të larë.